Mirë, do ndalemi pak tek aktiviteti në New York, shkon kryeministri Rama, në fakt ka një vizitë ditën e nesërme, ndodhet në New York që nga dita e sotme, por nesër do të jetë takimi pasi pritet që shqiptarët në Shtetet Bashkuara të Amerikës të mblidhen atje në këtë vizitë. Ai ka shpërndar disa pamje, do kemi mundësi që të shohim edhe pamjet të cilat ka shpërndar kryeministri. Jo, kjo është naseri, kjo nuk është pamje? Po. Në fakt në qendrat e New Yorkut, aty ku themi se gjithmonë ka njoftime zyrtare të mdhe, da edhe LED wallet të cilat janë të shfaqen, pra ekrane në cilat shfaqen gjithmonë thirrje, ftesa apo edhe njoftime zyrtare, në njërën prej tyre shfaqur edhe që shqiptarët e Amerikës do të bëhen bashkë në këtë vizitë të kryeministrit. Megjithatë, ka nga ata të cilët kanë festuar, ka dhe nga ata të cilët refuzojnë që të shkojnë dhe të jenë prezent. Ne do të kemi disa prej tyre. Të ftuar do të kemi Naser Nikën, kryetar të shoqatës shqiptaro-amerikane. Mirë se vjen Naser në bisedë. Mirëdita, Lamir Sirgjaj. Naser, nesër keni vizitën e kryeministrit Rama apo jo? Si e keni marrë vesh ju njoftimin për këtë vizitë? Po, jemi të informuam nga të gjitha vjetët sociale dhe kemi pasur ftesë nga disa ata që cilët organizojnë, por si që duket nuk do t'jetë diçka ashtu si që mendon Rama, po do t'jetë diçka më ndryshe. Pse, çfarë do të thotë më ndryshe? Si e ka menduar ai në këndvështrimin tënd dhe si do t'jetë? Po, mendimi ishte ideja, ai mendimi jemi ishte si ai e ka menduar se do t'jetë një numër jashtëzakonisht i madh, po si shifet nuk do të ketë shumë, basi që dega vatrës në Manhattan po organizon dhe me protest kundër Edi Ramës, dhe na kanë bërë shumë ftesa që ti marrim pjesë që ta protestojmë Ramën për këtë çka do të ndodhi nesër në për këtë takim. Pse? Përse ky organizimi vatrës në një protest kundër kryeministrit Rama? Po t'ju them të drejtën, shqiptarët e diasporës, mujtë them të gjithë, po mujtë të them një pjesë e madhe, nuk është shumë e knaqur me politikën e Ramës, sidomos në kohën e fundit e cilat po bën disa që mujtë të them as në shtetet më të pas që janë, nuk janë hyrë të civilizum, nuk bën atë çka duke bërë Rama sot në Shqipëri. E kuptoj. Naser, ti vetë do të jesh nesër prezent apo do të refuzosh, do të shkosh në protest? Por të them të drejtën, ndoshta do të marr pjesë, por nuk është pjesëmarrja ime, nuk do të jetë që me përkrahate, po do të jetë që ti vëm disa pyetje për atë çka po ndodhi kohën e fundit në Shqipëri. Okej, e qartë. Mirë, do të kemi në bisedë edhe Bojkena Selmanajn, infermiere, është gjithashtu jeton në New York, e kemi në lidhje. Bojkana, mirë se vjen në bisedë. Mirë, si jeni? Si, mirë, ne jemi mirë, po ju si jeni në këtë vizit të kryeministrit i cili ndodhet nesër dhe ka premtuar që do të takoj një pjesë shqiptarve të cilët janë atje? Kjo është gjë shumë e mirë, sepse edhe unë kam dashur shumë që të takoja kryeministri për disa planet e mija që, sepse si, nuk e din se mban mend, por kam qenë në emisionin tuaj edhe më përpara, për bëjllët ime, kam qenë në Afrikë dhe dojë që shumë të asilja disa kirurge dhe infermiere që janë në, që punon në Amerikë të cilat në Shqipëri, ndoshtë edhe për të pasur një se pu marrëdhënie me bashkëpunimi, për të mësuar procedura që bëjmë neve këtu, se si, you know, jo, s'ka problem, për cilë eksperiencën, për cilë eksperiencën amerikane për ta sjellë edhe në Shqipëri. Pra, ty të duket pozitiv ky takimi? Po, mua më duket pozitiv, sepse është një, për disa neve kemi, ai pranon ftesën për të ulur në tavolinë dhe për të bashkëpiseduar, ndoshta është një dhe të dëgjoj planet e shqiptarëve në Amerikë, ndoshta është diçka e mirë. Naseri po na thoshte pak më përpara që ka një organizim proteste paralel me vizitën e kryeministrit Rama. Si e sheti këtë protest? Protesta ndoshta është për ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në Shqipëri. Në Shqipëri un kam 17 vjet që jam larguar, por shumica e shoqërisë time që kanë mbetur në Shqipëri dhe që kanë mbaruar shkollën aty janë duke marrë valizhet duke shkuar jashtë shtetit dhe kjo është një shumë shqetësim i madh edhe për prindrit dhe nënat që kanë ndjenjur në Shqipëri sepse nuk të gjithë një shkollë të gjithë rinjt po shkollohen dhe po ikin nga Shqipëria sepse nuk shohin një të ardhme aty. Dhe kjo është ndoshta arsyeja e protestës, ndoshta neve po bëjmë thirrje nga këtu për në Shqipëri.
Por ti do zgjedhësh që do të shkosh. Naseri tha që do të shkoj për t'i bërë pyetje gjithashtu, për ta patur në bisedë. Sa mendohet Naser që mund t'jetë prezenca? Sa pritet ndoshta që t'jetë prezenca e shqiptarëve atje? Çfarë numri? Dhe ku do të mbahet konkretisht? Do të mbahet në Times Square në Manhattan, por si shifet me shoqërinë të cilën e kam të gjerë, nuk janë shumë të interesum të marrin pjesë. Por besoj edhe ata që do të protestojnë edhe ata nuk do të ketë një numër i madh, por shumica nuk janë të interesuar të takojnë, por një pjesë e njerëzve e kanë ëndër të takojnë live edhe të bëjnë foto me të. Po me të të bashkëbisedosh është shumë vështirë, sepse ishte para disa javëve këtu dhe kishte një takim me shoqata shqiptare amerikane, gjendjet e tija ishin arrogante, jo si një kriminist. Nuk shoh se me këtë ngjan, me këtë ngjan, Naser, ty me këtë ngjan kryeministri Rama. Me kem ngjan? Po. Por nuk ka krahasim se ato gjëra të cilat kanë ndodhur kohën e fundit në Shqipëri, kjo nuk din në ndonjë shtet të botës se kanë ndodhur. Më ron kisha takim me disa politikan kishe dalë për kafe dhe kishin marrë vesh arrestimi që ishte bërë Ilir Metës, në atë mënyrë nuk është arrestua Saddam Husseini asë Bin Ladeni. Dhe me thonë, nuk kemi kur farë, si thonë ta, me thonë diçka të mirë për qeverisin e ti. E qartë, mirë, aty pastaj i takon drejtësisë ndoshta për të ndalur, nuk i takon kryeministrit, se nuk besoj që presidenti i Shtetit Bashkuarat të Amerikës ndikon se çfarë vendos gjykata. No, kuptoj, por mënyra, kuptoj që ndoshta ai është 100% fajtuar, por mënyra arrestimit e cila është bërë dhe po del nëpër media si është bërë, ai është bërë si kur është një kriminal i më i madh i botës. Domethënë, ka pasur në mënyrë tjetër të arrestohet në atë mënyrë. E qartë, e qartë. Ne si shqiptar, në Amerikë, do me thonë, nuk jemi të lumtur me atë arrestim, se thotë, këtë nuk e kena po kërkun botë, këtë mënyrë arrestimit një ish presidenti. E kuptoj, Bujkana, ndërkohë nga ana tjetër, ti ke folur me shqiptar, miqtë tu atje, nuk e di se sa ke, ata do të vinë, do të bashkangjiten në takim, jam kurioz, çfarë të kanë thënë? Po, kam shkuar, Ja, Naser, sa da pyes pak, Bujkana, po. Nga shoqëria ime që kam, nga infermierët dhe doktorët që kam, të gjithë janë shumë të emocionuar dhe janë gatshëm të vinë, you know? Të gjithë thonë, në qoftë se organizon këtë lloj misioni për të shkuar në Shqipëri, të gjithë janë shumë të gatshëm që të vinë. Jo për të kthyer aty përgjithmonë sepse kanë frikën, you know? Për shembull, siç tha edhe Jaseri për çështjen e Ilir Metës, you know? Edhe neve në Amerikë, you know? Ne këtu kur arrestuan James Floyd, u bë diçka shumë e madhe, edhe nuk është normale që dikush të arrestohet ashtu vulgarisht, you know, siç u trajtua Ilir Meta. Nëse ata trajtohen ashtu Ilir Metën, çfarë presin pastaj të trajtojnë njerëzit e thjeshtë, kupton? Kështu që prandaj njerëzit janë pak të revoltuar. Por ja, shumica e shoqërisë që kanë këtu doktorë, infermierë janë shumë të emocionuar dhe duan shumë shpyr që të vinë dhe t'japin diçka mbrapa, dhe sikur një apo dy javë të vendit të tyre. E kuptoj. Megjithatë, ata pretendojnë se Naseri tha që shumë prej tyre do të vinë edhe vetëm për të bërë një foto me kryeministrin. Ka nga ata që vërtet e kanë një ëndër të tillë për të ardhur për të bërë një foto me kryeministrin shqiptar? Unë di që mund. Ndoshta, më thënë, po jo, nëse nuk është për të folur dhe për të ulur për të folur, nuk besoj se një foto për kryeministrin. Nuk kam, unë s'kam atë ndër, unë dua që thjesht të flasë, të bisedojnë, sa kam unë. Se po flasim për një shtet edhe për shqiptarët që patjetër atje janë shumë në numër, po që janë përshtatur aq shumë, për të thënë vërtetën, saqë ju çdo sekondë keni të paguar, pra e keni me pagesë. A do të ishni ju ora juaj për të shkuar edhe për të bërë një foto? Në çfarë ore është planifikuar nëse që të bëhet vizita ose të bëhet ndoshta takimi? Ti u them të drejtën, aq që shumë jam interesuar që alo nuk kam pyetur për orë. Për orë. Okej. Po si do ta bësh? Do lësh çdo gjë që ke planifikuar vetëm për të shkuar? Do e presësh gjithë ditën kryeministrin? Jam i 100% që shkoj, po dëshira është që vetëm nëse ekziston mundësia që ti vën disa pyetje, do të marr pjesë. E kuptoj. Do të jetë vetëm ky takim? Ka ndonjë informacion? Do të jetë vetëm ky takim, vetëm kjo vizita, apo do të kaloj në vende të ndryshme? Naser, si kresh shoqata? Si qemi të informum, ai vetëm
nëse do të thyhet për Shqipëri, siç na kanë informuar disa njerëz të ekipit të tij, cilët kanë ardhur para disa ditëve, na kanë thënë se ato do të udhtojnë nëse për Shqipëri, se do të ketë me shku diku një takim tjetër. Më the se do doje që të bëje një pyetje kryeministrit. Bëja tani live. Për çfarë do doje ti ta pyesja kryeministrin? Po, siç janë na shteti, unë edhe se jam shqiptari Malit të Zi, dhe me thonë, por na e njim vedin se shteti jonë është Shqipëria, dhe mënyrat e cilat e po pepron, dhe me thonë, me njerëzit që jetojnë edhe me politikanët në Shqipërinë, nuk është e bukur edhe për ne këto në diasporë, se ne mundona të bom lobim sa ma tepër për shqiptare, dhe ajo ne na prishi imazhin tonë këto, mënyra se si sillet ai me arrestime e me shumë gjëra tjera. Po, pyetja cila është, dakord, kjo është një mendim, kjo është një koment, është një opinion. Ja dhe, kryeministrit në këto momente nëse po na ndjek. Po, cila do t'ishte pyetja që ti do doje që ta bëje dhe ti merri një përgjigje pa tjetër? Po, pyetja që do t'ja bëje do të ishte sidomos arrestimi i Ilir Metës dhe shërën aqë gjatë Sali Berisha një vjet shtëpia, ka arrestim shtëpia, dhe pse nuk bëhet gjyqi të dihet, që ose është fajtor të dënohet, mos t'i majnë kështu si është duke i majtu në shtëpi, apo ishte qëllimi që ajtë të fitojnë zjedhjet, edhe t'i ketë mos 34 deputetët dënosin çdo gjonë që ashtu që i dëshiron vetë. E kuptoj. Pra, për të dy liderat në fjalë, pra, një pyetje për Metën dhe një pyetje për Berishën. Bojkena, cila do t'ishte pyetje që do doje t'i bëje kryeministrit? Përveç se dëshirës e iniciativës tënde për të bërë një bashkëpunim mes mjekve shqiptare dhe mjekve amerikanë të cilët të kenë mundësi të vinë në Shqipëri dhe të japin kontributin e tyre? Pyetja ime do ishte, a ka plan, a është një plan i vendosur në Shqipëri për të dhënë shpresë shqiptarëve për të pasur një mjeksi më të jo për të drejtuar Europës ose për Amerikës për të marrë shërbime cilësore, siç jeni këtej, e kuptoni? Prandaj këtë doja të dija, nëse pse edhe familjarët e mi që janë aty shkojnë drejt Greqisë apo Italisë, you know, apo Turqisë për mjekime më të mira, pse mos organizohemi aty në Shqipëri, pse mos edukohen ose mos pagojnë më mirë doktorët aty edhe infermierët që t'japin shërbime cilësore, you know? E qartë, interesante. Me që jemi këtu, Bojkena, ti ke familjarët të tu në Shqipëri, pensionistike? Pensionisti kam edhe me të vërtet është një gjë për të ardhur keq. Sa e kam pensionin? Më duket se 100 apo 120 dollar në muaj, 100 mijë lekë të vjetra në muaj që. Po, 100 dollar. Po në Shqipëri. Po. Kur shkoj në Kurneve kur vim me pushime aty një drekë është 100 mijë lekë. Domethënë, nëna ime nuk ajde ka dëshirë ta çojë për drekë, nuk ka nxjerrë dot sepse nuk merr aq merr, you know? Jo për ilaçe. Në fakt, un kur vin në Shqipëri gjithmonë i çojë nënën dhe gjyshin për vizitë të ka amerikani, sepse u besojnë shikë më shumë slajt amerikan, dhe kur nuk e pash logaritë se sa lek kushtoni, dhe kur më tha 2500 dolar për një vizit, u shokova, se nuk e mendoj që një shqiptar, edhe unë që me lekë që mund marrë në Amerikë, është shumë e shtënjë për mua, që shqiptarë të bëjnë, sepse duhet të shkosh të bësh vizita vjetore tek doktori. Mirë, se dëgjoj, ky është sektori, pra ti po flet për sektorin privat, po sektori publik, nuk e di, kanë shkuar ata, kanë paguar te sektori publik, pyes? Kanë folur në sektor publik, ja, unë kur kam çuar në sektorin publik, nuk janë aty, jo, na thon do vi doktor në orën 2, vetëm në orën 2 nuk është atë njëri aty. Shko te zyra, thon, dhe kur shkon te zyra normale do lek, jo, na domethën çdo. Nuk e dimi sepse nuk mund të flas pa fakte të sakta, po. Të bëj një pyetje. Dërgon, ke dërguar për shkakun para tek njerëzit e tu? Tek gjyshërit për shembull, të cilët e kanë. Po. Of course, ata nuk do mbijetojnë dot, nuk e di se si mund të mbijetojë një për një fleqëri në Shqipëri, pa me atë pension, nuk është mbijetuese për mendimin tim. Po spatën njerëz nga shteti që ti ndihmojnë me lek. Po, një vështirësi për të thënë vërtetën, se duhet ta themi që pensionet këtë periudhë kanë qenë një temë shumë shqetësuese. Edhe diçka tjetër gjithashtu, shqetësim shumë e madhe, un kam dëgjuar shumë raste në Shqipëri që mosha e madhe në gjyshërit po ngvrasin, në suicidal rate, vetvrasja dhe depresionin tek moshat e mëdha është rritur shumë edhe në Shqipëri, gjë që është shumë shqetësuese, nuk kanë domethënë aktivitete apo programe. Për të moshuarit, jena, po, që është shumë gjë e vështirë. Bojkena, të falenderoj shumë që ishe në bisedë, shumë kënaqësi. Falenderoj. Edhe të uroj shumë suksese. Po, po Naser.
pyetje edhe në pyetjen e dytë se kish duke harruar do të jetë nëse jepet, njepet mundësia ta pyes. Po. Pse e bëri president Ilir Meten se siç kemi ndëgjuar akuzat që janë para se ka qenë president kur ai e ka ditë ato që ka bërë, pse e bëri president apo ishte interesa që të formojnë qeverinë? A qartë, pra pse ka bërë një lëvizje të tillë që e bëri president për një kohë? Po. Po këtu se dimne, nuk e dimne se mund të ketë në një qështje për kryeministri Rama apo jo edhe për të hetuar. Kështu që mbetet për të parë, e gjitha. No, ne kemi. Dhe gjithë do kalojnë si në një lupë ndoshta, në një lupë hetimore. No, no, ne kuptoj, por jam të thonë pse a e ka ditë që mund shka ka bërë Ilir Meta, si mas akuzat që kemi parë, pse e bërë president. Do me thonë që nuk e intereson shteti, intereson vetëm të bëhet. Si që ka njësur të bëhë si një diktator, ko gjotë. E kuptoj, kështu e sheti. Nasër mirë, të bëj një pyetje me që jemi këtu. Ke familjarë të tu të cilët jetoj në Maltëzi? No, i kam të gjithu. Kam që i fënë të akushen, këtë qitë i kam. A, i ke zhvendosur që të gjithu në Amerikë? I kjojnë lërguar, i por i kam ardhë, masim ka ardhë dhe vlaj, kurse printit i kam të vdekur, kështu që e qartë. Gjithë e qartë. Mirë, do të përfshin bisedë edhe Mark Qehaja, është në fakt kryetari i shoqatës Skënderbej në New York ashtu. Mark, mirë se vjen në bisedë. Më ndihmon regjia për ta pasur audion e Markut në studio. Mark, po. Po, me falni për vënesën, por kshu janë punë kur jeni punë. Mirë se vjen. Përshëndetje. Mirë se vjen. Edhe ju në studio. Po, përshëndetje. Kënaqësi që të kemi. Mark, nesër vjen kryeministri për një takim me shqiptarët atje. Si e ke parë ti këtë takim? Po, në fakt këtë takim e kam parë shumë të nxak, të pa besë, i pa nevojshëm, dhe shqiptarët këtu nuk kanë asnjë gzim për të atakue, përveç ata që kanë interesa personale, për këta është përgatitur dhe një protest, e cila do t'a presin me protesta, fuqishme, sepse ai, deri tani, nuk ka bërë asnjë gjë për çështjen kombëtare. Qysh me takimin me Miloševićin në Beograd, me zaventin e tij, në dëm gjakut të Kosovës, në dëm shqiptarve, duke shkelur mbi gjak. Qysh me Balkanin e hapun i cili deshtoj dhe deshti që Serbia ta merr të kontrollin, qysh me ekonomin, qysh me zbrazjen e shqiptarve nga Shqipnia, unë nuk e imaginoj përse e bon ai. Ai e bon për show, për shqiptarit nuk janë të pa ditun, janë të ditun dhe e kuptojnë. Ti nuk ke nevojë në rast se ke punue, në rast se ke bo vepra në interes të kombit, me bo takime të tida dhe me bo shpenzime, me ramense për me bo takime, kur vepra tua kanë folë, vepra të ati kanë folë për keshë, për sa vjetë kanë pushtetë aji, nuk është të mirë pritur nga shqiptarët, nga shumica shqiptarëve janë shumë të helmuëm për ardhjen e ti, ata e konsiderojnë se aji vjen vetëm për të lidhë me autoritetet amerikane, por unë mendoj se edhe autoritetet amerikane tani nuk kanë në ma lidhje me të, sepse e kanë pa... Pra ti mendojnë që është thjesht një goditje, pra bërë një qitje për të treguar fuqinë e ti ndaj autoriteteve amerikane? Një qitje boshe, për mendimin tëmë, për të treguar se është i lidhur me komunitetin shqiptar të Amerikës e cila nuk eksiston dhe nuk është e vërtet, dhe për të treguar Amerikanëve që une kom një lidhje të fuqishme me komunitetin këtu në Amerikë. Por ajo nuk është e vërtet, për mua është shumë shqetësuese, edhe e ma mirë të mos kishte bo këtë nërmarje, këto shpenzime me ambasada, me konsulata, me njërës të ti, me spionat të ti, edhe kur Shqipnia është katandis në 500.000, vetëm Tirana ka banorë, nuk ka, asë nga Veriu, asë nga Jugu, i shofune, ne ndjekim me vëmendjet madhe, asë nga Veriu, asë nga Jugu, jonë bëshatis, katundet, jonë pa dritë elektrike, jonë pa rrugë makine, nuk ka jetë, përse vjenë, zhdo më të regosh mua këtu tani, mua zhdo më të regosh me familjen të eme këtu, qëfar ke bo, me thuj mua qëfar bone për kom të 15 vjetë, asa vjetë jetë pushtet, me thuj mua, është e pa tolerueshme, unë nuk e di si e kanë prit në Greqi, nuk e di si e kanë prit në Itali, dhe si ka qenë ajo qëndrimi shqiptar me atje, por këtu ka protest dhe do pritet me protesta. Pritja në fakt në të dyja vëndet ka qenë një pritje masive, edhe kjo gjë e komentuar shumë si në Greqi, si në Itali. Në Itali ka patur një rast ku një grupim ka protestuar, pra një grupim, por që ka qenë një grupim sa do i vogële që është, janë opinione qytetare që duhen vlerësuar, por ka qenë një grupim i cili ka shfaqur pankartën e tyre, me gjitha të duhet themi që në Greqi dhe në Itali ka patur një pjesëmarrje masive
e cila në një farë forme edhe trëmbi pak autoritetet lokale, pra tregoj fuqinë e tij. Prandaj të pyeta, se e pyeta edhe Naserin më parë. Mendohet që do ketë një pjesëmarrje kaq masive në Amerikë? A do të ketë kaq shumë pjesëmarrës? Kapaciteti i sallës ku është maksimumi 900 veta. Në rast se media dhe show do ta bojë mbi 2 milion ose 3 milion, ajo është fake, i thonë në Amerikë. Fake news? Është falso. Po, nuk ekziston. Këtë mund të ketë ndodhur në Greqi dhe në Itali, nuk jam i sigurt se më ka konqen, por kapaciteti aty maksimum është 900 veta. Është sallë teatri po? Dhe nuk ka më shumë se 900 veta. Shiko, do të ndalem këtu. Më prit këtu se dua të lexoj këtë statusin dhe dua të më japësh një koment. Rama ka shkruar statusin e tij. Në statusin e tij shkruan se në fakt në 2013, pra drejt majës së 2013-s, këto janë sfidat e jashtëzakonshme, shkruan kryeministri, kur me fuqinë e bashkimit ton për te gardit të Shërnajës, së oborit politiko-mediatik të Tiranës, do të krem flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborin e bashkimit Europian, pas nesër e shtu 26 të tetor, në të parin takim pas vendosjes së të drejtës së çdo shqiptari jashtë Shqipëri për zgjedhur drejtimin e udhëheqjes së vendit të tij. A e ndjen ti që do të ngrihet vërtet flamuri i Skënderbeut dhe Ismail Qemalit? Absolutisht është fake, është e pabazueme. Historikisht Europa ne na ka bërë tradhti. Historikisht Europa ne nuk na ka dashur të mirën. Edhe me Kosovën tani po tregon se nuk na don të mirën. Nuk është e mujtur se flamuri shqiptar të ngrihet në dhe të pranohet Shqipëria atje duke predikuar shtetin islamik. Është Turqia, unë jam edukuar në Turqi dhe kam respekt për autoritetet atje të akademisë ku kam bërë shkollën, por Turqia ka më shumë se 50 vjet që tenton të futet në komunitetin Evropën e Perëndimit, por absolutisht. Kjo është derisa Edi Rama është i lidhur me Erdoganin edhe ngrexha mia, edhe bën atë që se ka bë kush në botë të predikoj brenda 500.000 shqiptarëve të ngrej Islam shtetin, kjo është çorientimi më i madh. Kur e dëgjova në New York Times, unë e mendova që New York Times e provokoi. Pa e pasko, do më thonë, kjo ishte pjedha e fundit e Edi Ramës. Për cilën të pyes për të luar, flet për shtetin Bektashi? Islamik. Shtetin Bektashi. Islamik. Po Bektashit kanë ardhur nga Islami. Qartë, mirë, qartë, po e kanë fjalën për shtetin Bektashi. Për këtë lajme kënë, që është dhënë. Po, që u deklarua këtu në New York Times. Do ta pyet? Kur mori New York Times, unë thash se ishte një provokim që po i bënin Ramës, por në vërtetë ajo paska qenë e vërtetë. Kjo është turp. Kjo është turp. Ne jemi 2 milion në Shqipëni, nuk janë sot 1500, pretendon të bësh edhe një shtet. Pse e bën atë? Për fshe vjelljet dhe hajnit që i ke bë kombit, edhe për dërguar paret atje në atë shtet. Ku do të shkoj? Sa pjesëmarrës do të ketë në protestën tuaj, Mark? Unë shiko, me gjithë që kom folë dhe jam, të gjithë janë të shumë i ndjuar për këtë vizit, atë do të apresin sepse Rama ka aftësit korruptuaj, ka korruptua Europën, e ka korruptua dhe atë të FBI që është e papam në histori, tani ka të korruptuar me dhe disa shqiptarë që do shkojnë. McGonigal, e ke rasin, e ke fjallën për rasin McGonigal. Po, Amerikanin e New Yorkut. Dhe këti do të shkojnë ata shqiptarë që kanë interesa ndoshta biznesi, ndoshta diku i ka lënë një dekorim, ndoshta diku i ka lënë një certifikat, dhe do shkojnë atje vetëm për këtë, po jo interes kombëtar. Nuk ka interes asnjë shqiptar prej Mitrovic e dekterin Çamri të takoj këtë president dhe vje shumë keqë, ose marë kur me politikë dhe s'duhet merë me politikë. Por qeverisja me poshtun e që është bënë Shqipëri, është tu, dikur kanë thonë, dhe e kom dëgjuar nga të partë që Shqipëria trahtoi Kosovën, por nuk e kom besue, por tani e besoj hapun, thika që ju futën Kosovës për mrapa dhe duke deklaruar të Kosova nuk është e askujt. I cili shqiptar që ullheqin Shqipëni e deklaron atë? Dhe ku e bazon? Është derdh gjak. Janë vra familje, 56 të jasharajve. More zotni, ku vjen ti këshu? Ti ke shkel në zemrën e shqiptar. Mark, nëse në këto momente do kishe përballë kryeministrin Rama, cila do të ishte pyetja që do të kishe? Pyetjen do të kisha bërë, ku janë ato arritjet e kombit tënd që ti na ke ardhur me në atakua? Shkurt. Shkurt. Ne kemi lanë kombin, edhe unë e kom ardhur këtu në Amerikë, vetëm kom marrua akademinë
dikur për ushtri, edhe s'kom gjetë punë për arsye të korrupsionit e të krizës e të tona ato që u bën në Shqipëri dhe komik, nuk kom dasht. U ngrihem nga krevati me ëndra për kombin tem. U ngrihem në Katund ku jam, biles të është rasti të ta them, atje ku jetoj në veri, një ka e mërtur, është një vend quhet në Curajepër, është perla... Curajepër është një ndër vendet më të bukura, po. Është perla e botës, edhe nuk ka mundur me quhet një rrugë makine atje me lill, që delshe edhe ju nga Tirana, edhe të shkojshe për shef, unë e kom mall. Për arsye të rrugës makinës, jom bo sot 60 e kusur vjeç, dhe se kom vizitua dot, dhe është vend linja. Po mirë, ja t'ju pyes bashkë me Naserin këtu, se ti hyre më vonë lidhje dhe prandaj u fokusuan pak bashkë. Po, fal, të kërkoa falje për këtë. Jo, s'ka problem, jo, shumë mirë, nuk ka problem. Madje thjesht po se nga qishte edhe Naseri duke na pritur. Por unë dua të kuptoj, këtë vit i është vit, pra viti që vjen është vit zgjedhor. Dhe diaspora për herë të parë do të ketë të drejtën e saj për të votuar. Do të zgjidhni që të votoni? Nuk e di Naseri është shqiptari i malit të zi dhe nuk e di nëse i jepet e drejta për të votuar. Të jepet Naseri e drejta? Jo. Jo, mirë, ti marë Marku të atëherë një përgjigje. Po. Mu më jepet e drejta për të votuar, por me mënyrat se si e kanë parasit votimin, edhe ky është manipulues. Edhe tani do nuk të rishet... Komuniteti shqiptar për të manipulua atje, unë nuk e pranoj, unë pranoj këte, që hapen kutijat e votimit në ambasadë, në konsulatë, ku është New York, unë e shkoj me familje dhe votoj, sepse ajo ngjelet letër dhe deklaroj dhe them aty. Unë nuk kom me votua për mi telefona, për mi internet, si se kanë amplikua këta, që është një gjo që e pa vlerë. Futet edhe komuniteti shqiptar i huaj, gjoja votën për ato. Mërë zotni, kush është ai njeri që punon për komb 10 vjet dhe nuk i hiset qafe kombit pa pas interesa personale dhe interesa të kësia për të thonë korruptive? Ma thuaj mua, asni shqiptar, ai që punon 10 vjet për komb e për atë dhe i ka dalë bërë shkombit. Të gjithë punojnë 10 vjet dhe t'ikin nga politika. Ku është rotacioni? Rotacioni ti ishte vetëm për të përqa opozitën e për t'a bo opozitën. Pra nuk do votosh, Mark, nuk do votosh. Absolutisht pa garanci, unë nuk votoj. Po që cila është garancia? Cila është garancia që do? Garancia ime është kur ngrihem këtu dhe shkoj në konsulat, kom kutin e votimit dhe votoj si emigrant. Unë shof italianin, aty ku punoj edhe jetoj, 90 vjeç, ngrihet me bastun, dhe kur janë zgjedhjet në Itali, ku po shkoni, i thom toni, a i thot po shkoj me votua, po ku? Në ambasadë atje kemi kutit e votimit. Po që është kjo, mërë? Ne nuk kemi fakt se ku do votojmë dhe si do votohet. Okay. Da i vjen takon në Amerikë. Me vjen kesh, po unë... E shoj që jeni të keni kërkesa ndaj kryeministrit dhe shumë mirë madje që ka kërkesa se duhet, ju keni rëndësinë tuaj dhe diaspora ka rëndësinë e saj shumë të madhe. Me gjitha të dëshojmë se si do shkoj nesër aktiviteti. Cila do qofë, pra si pala e cila do të kundërshtoj, si pala e cila do të egzaltohet edhe do të bashkangjitet në këtë aktivitet, le ta shijojnë edhe të mendojnë për më të mirën e Shqipërisë në të gjitha rastet. Ju falenderoj shumë, faleminderit Mark. Me mira dihet ajo, me mira për Shqipërinë është që Edi Rama të lajë pushtetin. Ok, mirë, dakord, kjo mund tjetë, pa tjetër, mund tjetë një alternativë për të, po. Këto show, edhe këto barsaleta që bohen, këto mua nuk më interesojnë fare, sepse unë nuk shof ecin komptem, kur shof ecin komptem nuk më nevojën të dua. Edhe ti është presidenti ati vend dhe kryeministri që ke bo vepra, ke bo vendin e lumtur, dhe emigrantat kthehen nga bota, dhe populohen Shqipëri. Pra ti do ishe kthyer, po të kishe qenë një kryeministri që do... Nesër këthehem, kom vendin atje une ku kom linë, nuk ka vend më të malë, me andrat e ati vendin ngrihem nga këtu. Kjo është vend i mirë, zotë je bekoft, e respektoj, por nuk është vendin im. E qartë. I ka të natë mirat, më ka dhënë të natë mirat, nuk e më hoj, por vendin jem, vendin ja, unë ngrihem me andrat atje, unë nuk mundem me rajt kërkën, në rrasë se ti ke bo vepra, ke qua ujtë, për nuk është ujtë, nuk janë dritat elektrike, nuk është rruga, fshatrat njën shpopulue, kanik, njerëzit atë dhe tërë, dhe ajke e kombit ka ik,
Atre, ti qa, përse bën politiku? Nuk e kuptoj atë, me më falë. Nuk e kuptoj, përse bën atë. Mirë. Përse bën, me më falë. Ju falenderoj që ishit me opinionin tuaj sot. Faleminderit shumë, Mark. Faleminderit shumë, Naser. Faleminderit shumë dhe më falë për vonesën. Absolutisht, ne ju mirëpresim gjithmonë, s'ka rëndësi se sa vonë jeni, rëndësi ka mendimi juaj dhe prezenca juaj për të na dhënë opinionet. Faleminderit.